Edi ishte banori i parë që hyri në shtëpinë më të madhe në vend. Tante, si të duk Edi? Nuk di asë që a me thonë një aposh disa video, nuk është të më pëqy asë pak, do më thonë, ma qasje që e ka marrë, a i mundë më koni pasha me kreti bukër, po nuk ta jep mundësin të mu qasë me femna që ashtu qyshe pasha që disa video që e në të idolë, nuk më pëqen asë pak. Ajo Himrena, su kur vandami, ku t'lun filma. Su kur vandami, ku t'lun filma, o Himrena, i ka nëzirë shpatat, e ka njës luftën me kretë banurët. Me ndonë që e ka menu shumir lojen, para se me Himrena? Po, e ka menu. Aje ka po? Se o Himrena, su kur brustlija, o Himrena dhe t'u bërti të nditën. Ren. Elvina. Njësoj me ndoj dhe onë, përveç Paulin, që nuk kam pas mundësin me taku edhe nuk e një, të dytë kam pas mundësin me intervistu. Edi është, ka qenë gjithmonë kështë, du më thënë edhe prej para 4-5 vitësh, kur ka qenë pjesë në këtë showbizën tonë të dashur vendor, është mundu gjithmonë me dominu me disa deklarata që janë kundër gjinisë bukur. E në anën tjetër thëtë, ma gjenë një biznisman që po hi për me fitu para. Biznismanët e vërtet me ndoj që kanë vendin diku tjetë, e jo me kërku me pa tjetër vëmendje dhe vend në ekran me ato deklarata që veç i ka bu. Kurse, Anisa, që atë temi, një bajz... Për pak, Anisa. Për mu, Edi është banori i vetëm gjithë historitë e Big Brotherit, që është ma arroganti, ma i pasjelshmi, dhe me thonë, krejt vetit negative, i ka që këj person. Heqbre, kur asë një sa nuk e ka të mirë që mi apëlqy. Sidomos sjele që i ka bërë... Qa që është filime, po mundohet me rasa ma shumë sy... Gabime ka, qa është të zbijen sy, të iniciu dhunë, të iniciu negativitet. Për kundra zivena ta më kanë hyrja e re edhe me pru energjit mirë në shpi. Po si duket vajzat ju kanë afru pak si shumë edit, kovet fundit. Ose fizikun e ka ala me, që është mësë më ju të afru. Po veç ajtë të thë që stja për rrasë. Da, dhe i pak si shumë ujra si hyri brenda. Hajtë saj buhot që ashtë të kishon në stja për rrasë, se ja kona dhe ati. Po veç i traze ura të këgja shumë, gjesti, gjeneta, si duket, diska... Gjesti dhe gjenesën po, ja buni edhe pikturën me djelë, do me thana jo ke nga cëmim direkt për qiftin Leila dhe Leo. Leo, si duket, nuk po i pëlqen shumë. Nuk po i pëlqen, po për krahës gjestit, Leo po di shumë mirë me menagju. Si duket, a i ka ju me një strategjit qarë. Po ja kupton që atë dhe ishtë me bo Edje dhe është në atë komfort zonin e vetë dhe s'pëja lejon me ndiku. A gjesti ra, kështu me kame, me dure, me krejt ra, ndikimin edhe nga cëmimet e Edje. Kemi pa gjestet. Anisa, dalim të Anisa, dhe banorja dytë. Se di, përdo këtë vojzë e mirë, nuk e di edhe ajo, i ka menu sanë të atë të ashtë. Unë e përmënej që ajove që ka muqel, ka pak, kështët se këta që i në ma vërë, e ka një përparësi që i kam po disa sanë e jashtë, dhe më thëmë din ma shumë për banorët, ndrysh është kurin për fillimin, ndrysh është kurin pak ma... Ma vuzit me fletore. E kini boz, me kënë ndush me pos dhe botë. Jo gjithmonë rezultojnë mirë, edhe pse hynë me vënest edhe i shojnë gjerat dhe sa nuk rezultojnë mirë. Po dushme të që shme lujtë edhe që shme shfridzu edhe pse këta janë hime një gjokerë. Kur hynë ma vënë dhe më thonë gjithë që shme... Eshe Anisën, eshe një lojtarët forta apo jo? Jo, as pak lojtarët. Oke, e tona? Unë e shë ndryshën e shosë një lojtarë e fort, se unë hi si ka diri 2.0, unë hi mrena, o po, halo, zonë ka shkerti ma cëmë. Unë jim rena edhe unë jë ka njësë, së kur ka dira tërë si luftojke, jë gjyke kredve edhe kjo hi edhe ka dhejzë luftën, rap edhe sëruhet për kërkujna edhe pësoj se kam e itë shumë gatë po. A me nëmë që dhe e mitoj dikon që ka qenë vitin e ka ljuma? Ka dirit ja ka një mundi me shku shumë gatë. Aja u kanë, ka diri u kanë ku jim rena shumë e shtirë. Po, kopja.